Mirë mëngjes për gjithë ata që na bashkojnë në këto momente në kohë për të zgjuar. Jemi në hapësirën e telefonatave. Paul Murkoi, themi mirë mëngjes telefonatës së parë. Përshëndetje. Telefonata, përshëndetje. Mirë mëngjes, i dashur gazetar. Jeshtë shumë gjeni mirë. Faleminderit. Unë si qytetar i thjeshtë, jam i përsekutuar politik nga ish regjimi komunist dhe nuk mundem të heqë për balë situatave që ekzistojnë në avdelën tim, në vendin tim, në popullin tim. Jam kundër Amerikës dhe Gjermanisë, Anglisë, të cilët thonë zgjasin kundër protestave. Pa e di Amerika, Gjermania dhe për varfërin që ekziston në Shqipëri dhe për pabarazin e jashtëzakonshme që ekziston në Shqipëri, ku pushtetarët marrin rroga maramanse, pa punuar, pa pjesëritur, pa e hyrë gjë në kempë, ku se ne që kemë punuar një jetë në tërë, Libor Centrale, fabrika, uzina, marë një pension që shërak, 180 milet marun, hoj dasur. Përna e këtu, do të ngrim një revolucion, të përmbysim këtë kash politike, o Amerikë, o Gjermani, o Angli, a e shikojnë që bënë këta kriminen komunist këtu mre, këtu është vendos komunizmi, o ambasador në Amerikës, në civile dhe bajtim, shuet, po Amerikan, po Gjermanë, edhe juve në shqytë lëve dhe mbroni komunistat, tur të kini mëre, ju i një bashkëmëtarë me komunistat shqiptarë, që edhe sot e kësa dite, djetë dhe vajzat më të mirë të avdojë, largohë në Shqipëria, që nuk gjenë vetën në avdojë në tyre, në një avdojë të bukur, në fabrikë, me një natyrë të jashtëzakonshme, djetë dhe vajzat tonë janë të pa rishëm, konkurojnë në gjopë, në shumë betime, në shumë sfera, dhe nuk e gjenë vetën në avdhënë tyre. Këtu dhe të përbysu, Edi Rama, është këna kriminerit, në të mërëjnë të kombin, a i ka fungizuar stresin e ti, oligarkit e ti, imagino Albeni, ku e zëdanë si Edi Rama. Edi Rama i tha ati, largoza, që do të arrestojnë. Edi Rama është me kriminerit, dhe argumentit dhe në zotri, është me vjevjit, është me gjithë shkaj, të kështë që e njështë në vëndë tonë. Përna dhe të revolucion, dhe në gremi në revolucion. Faleminderit, dashur. Faleminderit, zëtëri. Ditë mbarë, fundjavë të mbarë të urdoj. Presim një tjetër telefonat në studio. Telefonata, mirë mëngjes. Halo, mirë mëngjes. Përshëndetje, zëtëri. Përshëndetje, unë ndigjoj këtë para folësin të një këtu. A koma ka komunista për këtë zotnirë mërbërin dhe që të rëzdo më gjesë komunizmi. Edhe nga ana tjetër, thot, roft komunizmi, sepse po të përkrash komunizmin, ose të shash komunizmin, duhet të anisës që kur ka ardë demokracinë në Shqipëri me komunizm. A nuk është komunizm, sa liberishëm, të rjetën komunizm. Qa komunizmi kërkron kjo gë akoma që këndon që në pikë sabalë? Qare dirame shanë kjo mërbur, po nga e shikon kjo nga përmeti mërbur atë Shqipërin, e shikon nga maja e malit atë Shqipërin, që si është bërë Shqipëria sot, si ka qenë dje. Përndaj, vjeni napë me këta që flasin kotë pa parë Shqipërin, pa parë të artmen. Edhe thonë, është hullur varfëria, për qarë varfëria, ku i ke mërë zëtni, ku i ke ato fabrika, ato uzina, ato gjithat mire që ka e undërtuan. A e diti se këtu në firë, se unë janë ma firi, sa po bë uzina e një tartamonit, edhe sa filloj punën që ka prodhuar nitratin më të mirë në bot, urejnë më të mirë në bot, erdi krye komunisti e shkatëroj. Qa la kjy pa shkatëruar? Edhe thonë që se ikën pobli. Për qa do bëj pobli këtu mërbur? Ku do punoj pobli këtu? Pra ndaj duhet anisim, mës të flasim qëfar është bërë, qëfar po bëhet. Dhe qëfar do bëhet? Nuk është nevoja të ndigjojmë këtë tani që Rama po e vlerëson gjithë bota mërbur. Rama po i futë mburë ataj që vjedhi. Qar do kjo? Ti mbajmë ataj që në kanë vrarë. Ata që e kanë vjedhur. Po a e para demonstratën dhjimë, se kjo është demonstratë që gjithë bota po edhe sot janë kundra Amerikës. Ko e një kjo Amerikën mërbur? Pra ndaj themë zoti gazetarë, ti së rasim mëndjes mërbur kjo popull mërbur. Êshtë ndarë koqë mërbur, si ku me qënë dele pa zotë është bërë. Falemderit. Falemderit, zëtëri, për telefonatën. Ditë të mbarë, fundjavë të mbarë të uroj, presim një tjetër telefonatë të studio, telefonata, përshëndetje. Alo?
Përshëndetje, zonjë. Përshëndetje. Si jeni? Alo, përshëndetje. Jeni në studio. Unë do të ngrenë qikë dhe unë jam një... Ka rënë linja për zonjën. Tento sërish, zonjë, për të kapur linjen, që të ngresh qetësimin tëndë. Mirë, presim një tjetër telefonat në studio. Telefonata, mirëmëngjes. Përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotëri. Përshëndetje. Je në studio, zotëri, të dëgjoj. Përshëndetje. Përshëndetje. Alo. Po, zotëri, të dëgjoj, më thuaj. Mirë, presim një tjetër telefonat. Përshëndetje, zonjë. Do shta kam bingër kes linja. Presim një tjetër telefonat. Telefonata, përshëndetje. Alo. Po, zotri. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Ora, ky parafolë si parë që foli, a nuk shef qabë dohë bashki, sa vjedhje, sa gjanat bëhen, po ashtu në dhe në qeveri. Po këta, a nuk shojnë me synë, apo bëjnë që rrinë me dysy të qenë, si dhjenë tërpë. O me djekë bashkinë, me djekë gjitha, dhe sa t'ja për ndërheqen. Të kuptoj. Falim diri, zotëria, nga Shkodra duke i komunikim, presim një tjetër telefonat, në studio. Përshëndetje, mirëmëngjes. Përshëndetje, urime për emisionin. Faleminderit, zotëri. Përshëndetje telefonuesit, po më përshëndetje një telefonues që bën avokatin Edi Ramës. Nuk e di është patronazhista si duket dhe është i kënaqur nga Edi Rama se ja ka mbush xhepat e Edi Rama me lekët e viktimave shqiptare. Ai mos merret me problemet e të tjerëve, po të merret me problemin e tij nëse ka ndonjë problem, se ne gjithë si flasim këtu. Kemi probleme të jashtëzakonshme nga ky shtet dhe nga ky qeveri dhe nga ky Edi Rama. Që nga shkatrimi i shtëpive, që nga rrëmbimi i oborrave e i shtëpive, edhe kemi kaq kohë që po përzo shqiptarët. Në Shqipëria nuk po zë dhe në fare që kur ka arë kërë kërëministër. Nuk kalon poshtërsi pa i po shqiptarëve, ne i kemi patëshi. Që nga unazare 5 majse si i të rritë të zvarë shqiptarët në dhirë dhe nga shpijet, nuk e jërë mbi pronët. Edhe mbi pronët atyre ngrejnë ata kusarët hajdutët, ngrejnë të ashtë bizneset atyre. Ja, kjo është Shqipëria që duhem ne. Për të jetë e më te, për ka që kisha, faleminderit. Faleminderit, zotërit, përshëndes. Mjaftë mbar paqi, presim një tjetër telefonat në studio, telefonata përshëndetje. Mirë mëngjesi. Edhe unë jam i bashkullë dhe me unë me telefonusit. Po. Mirë mëngjes. Po, zotëri. Pesti, unë du të flasë për bashkinë e Tiranës. Ky është çështja kryesore që ndodhë sot. Po, zotëri. Lirisht, mund të flisë. Bashkia Tiranës është korrupsioni mojë mëllë që egziston në Shqipëri. Kam ko, kam 3-4 ditje në grekë të çështje. Jo, ata më bëzërdo që bëjnë vrejtje, jo, më lëtovë, jo, bashkia Tirana duhet të mbyllet, se të tërës një dhja dhe ka dësa që ne paguim taset, edhe të kanë bo fabrika, kanë bo gjithë drejtore, e rëmbi dhja, e Tirama, të jenë koka korupcioni që një. E gjithë Tirana duhet të jetë në protest, të gjithë të tërës një dhja dhe ka dhe pas, dhe e më shkoda i Tiragu, të ka fa e, i zidjoj, i që pensionin e i dy leshe, atje në Tiran gjithë, ambazador që jenë në Tiran, janë të lidhë të gjithë me Tiranë edhe gjithë kënë blogë, po ti me vëmende ishë gjithë në blogë. A na i ti bëjtjet e ti dhumanë, edhe njëherë nga Tirana. O dhe gollë nga zyre dhe shtetit, ose mërë arën sërërë me dinë. Parimderi shumë nga në. Parimderi, zotëri. Ditë mbarë, fundjavë të mbarë, ju uroj, presim një tjetër telefonat në studio. Telefonata, mirë mëgjes. Përshëndetje telefonata. Përshëndetje, mirë mëgjes e presimë dhire, dhe gazetarë. Po, zotëri, përshëndetje. Përre, të flasik për vete, për bashkinë, ku ishte zotë i Lulli, vetëm që më flinë në bashkinë, vodit bashkë me të qajqurën e të tjetë, që ishte i ndërtimi dhe i vodën, dhe ta që përjecën gjurën pas tyre, dhe ata vodën dhe ta vjellin, dhe rjo vedje sa tjetë do vjellin. Dhe ku shdo që të vijë aty, për vetëm për të vjedhër, të disë fort mirë. Ku shdo që të kërkon që të vijë në pushtet, vetëm për të vjedhër vijëm, se Shqipëria është një lope pashteshme, hajde i mil, hajde i mil, hajde i mil, o për paska pasë që më
Po them, po që pas ka qenë dy vend, për, e sakatuan, e vodhë nuk lanje pa vjedhur, nuk lanje pa vjedhur. E ka lenë të popë në mëshirë të fatit dhe ka lenë mërëzë dhe gazetarë. E gjina nga zoti mërë, e gjina, e janë katalizur njerëzit, po them, po flasën e vetët, sidomos me pensionistët, e pensionistët e një për të halë. Mirë ne që kemi rënë me këtë vend tu. Po, kjo është një vend, po them, nuk e di, një vend me plot mrekullira, me djelën e tëra. E vend i bekuar, po ka qeve ritma kuar, që nga kohë e salicianit, edhe pasaj të jedi, me halef, më këtëm, është, po, po se me shpirë më delë kjo, se nuk është, sot, se po flasin për komunizmin, komunizmin, pra komunizat, janë tjë komunizat janë krye kushanët, bide kumbyshe dhe aty janë, komunizat, gjitha ta janë, kushanë, se ka atë një presekutur aty, një presekutur më aty, dhe i përmetari ke foli, a i ka punur kone e vehoj, ka punur me për dhepra, a më shetë më deni dhe, që a i presekutur e se i, a dhe qërë i dhe tjenë, maskaraj kuj, në parë në shnetë. Faleminderit zotëri për telefonatën, ditë mbarë, fundjavë të mbarë, dhe se moti sot, të pak dhe në krye qytet duke i përmirësuar, keni mësi që edhe të lëvizni. Përshëndetje. Mirë mëngjes. Edhe unë i bashkëngjitje me telefonuese për atë telefonuesin nga Fieri, po? I cili nuk përdor gjithmonë atë morbur, atë atavizmën, morbur, dhe normale do të ishte ta pyesë ku punon. Pas të tjera vene vinë edhe mos marë për dhice në mërziti. Oroj gjithë në mirat. Faleminderit, zotëri. Ditë barë. Presim i tjetër telefonat në studio, tani telefonat dhe për shnedje. Mirëmëngjesi, zotëri. Mirëmëngjesi, ndërruar. He, faleminderit për mësi që më vatë. Faleminderit juve për telefonatën. Më thuaj. Po në herë në këtë debat që kishë unë të reflektoj shumë për drejtimin që e për emisioni shumë pajësor dhe shumë edukat. Por do të kisha thonë vetëm diçka. Lutem madje që përmendin Molotov edhe në syrin e djalit që jemi kulturë dhe kurs thua dhun, ja të hedhim ndër, ja të djegu me diçka të. Po ka të shkatërojnë ata. Po s'po të shkatërojnë një vetë një histori me Monikën. Po nuk shkatërohet shteti për interes të kukuj. Nuk shkatërohet bashkia. Bashkia s'është e Velisë ose Ramës ose Salta. Bashkia është e popullit dhe këta njerëz që bëjnë cilje për luft, për gjak, për plasje fizike. Po, me më një zëdhë i, po, që një luftën të shpia ju, bërë një luftën me familjet ju, jo me këtë popullë. Njëzit dhe të protestojnë me derën e Zotit, nuk janë dakord, nuk janë kanë probleme, janë që gjithë vota, por kurse se si Molotovi nuk dhërët jetin këtë. Ma në që unë nuk mund të nërhyrë fare të ata njëzit, pa tati që hedhe në Molotov për mua nuk janë shqiptarë. Faleminderit zëri. Faleminderit zëri për telefonatën. Përshëndes, fundjavë të mbarë të uroj, një këtë mështrim ndryshe mbi protestën në bashkinë e Tiranës. Alo, më ngjesi. Mirë më gjesë, zëri. Ma, tani që të temi, pëse vërtëcishtë, hyden vërtëcishtë në këtë pjesë dhe unë që i bigjoj dhe shikojnë në digjit zërat, e menagjoni situatën për mrekulli, nuk ka bëjkefi, se të unë të plasin të vërtet. Tani do kam dy probleme. I pari është, mëre, Amerika vendosë standarte nën grata, 2-3, apo një standart ka nën grata dhe i këtu e i qafën. Pse? Tani, të pare në Amerika nën grata nëzori këtë Tom Doshin, do më thënë, ka kaluar të gjitha lojet e krimeve, se a i përdor një farmaceutik të pa kontroluar dhe të pa certifikuar i dashur, fare. Unë smatë vërë, do më thënë, kjo pas dhe Rama, këto hedme, ja riburson në shtetin ati, duke përshëmër, është ena l'april, është dheke prurës, është për tensionin e i. Të të mbjën vetëm kaj. Të dytën, Vanjush Dako. Vanjush Dako dhe një qadër, dhe një qadër ka emri në Vanjush Dako. Jo, gjitha to krime dhe korupcione. Dhe nuk i hyri një gjënë këmë. E Birama deklaron televizor. E letan gjeri Amerika ta. Unë e kam mik, nuk u distancua. Ta e kam mik dhe kur u arestua u pregatitën të gjitha, të gjitha gjithat të më thënë vajti në, se ku vajti në dasëm,
është shumë e nevelitshme, da digë dhe Amerika vetë që pregatit dhe vetë. Sa të Berishën, për shumë, unë tani sot, digër qëtot, nuk kam, ne kam qëpë se aji dhjet vjen në një rrugë me pikpyetje dhe bëri ato që bëri. Po ama sot e digër qëtot, aji shmiku i Bushve, aji pot ma një tukë me lullere, dvejta vëjte, baba i Bushit të ri, aji vete vë nuk ka qëtot Amerikani, pa aji shtë një i dëmtuar në tru, një i plagosur në komunizmi, shumë rëndë, në vjenë. E dyta, është dhe për pronësimin ndërkombëtare përsa e përket Lalieri. Ore, unë që ditem, se këtu bën krime në korrupsion dhe në vjedi, sikur është Amerikë. Kurse Amerika bën krime korrupsion, sikur është Shqipëri. Dhe atyre javë, ata japin dorreqen, këtu jo që si japin dorreqen, po quajnë lavdi, për shumë Balluku, një nga kriminelet, Më shqinëzore, e së është një ripa, letë tjera. Të që më beqaj miku, kraut djaft, edhe dakua, edhe aji të mdoshi, dhe kjo janë miku. Avashe, bëdhe më argumenti, zotrek, po. Kraut djaft, më rëveutësh, në universitë mërësisht dhe pleqve, dhe paletëri që më morën, për në universitë jetë dhe njëve. Ore, jimë bërni panele me përgjësi të rrutëm. Bënim panelën përgjësi, që kanë të këna bëni. Ajë, falimderit. Falimderit, zotri, për telefonatën tuajt. Për shëndes, presim një tjetër telefonat në studio, telefonata për shëndetje. Kemi dhe pak minuta të mbetura për komunikim të drejt për drejt. Për shëndetje, telefonata. Për shëndetje. Po, zotri. Qas nga bashkia dhe Skovecit. Për shëndetje. Ore, këta janë të gjithë një soja, që në tirale si këtëja. Ose janë qepo këse fushës në dhe qesë këta. Për nërtimin e tecit? Për fushës të begatë, kërë shushtyre e gjithë Shqipëria. Për nërtimin e tecit, toni? Një kreptare bashkije, korruptuar, më shumë se ajo, si ajo një në mëridhia. Këta jo do të djegur, mëre, po këta do të djegur që jë dhe ata brenda. Për konë të bëjnë kjo, nuk e di se këto janë ato bëmat e atita, zhullit gjatë. Kërkon këtë bëjnë këtu në këtë fush. Teci. U prodohet që të mbash jo Shqiprinë, po të mbash tërë Balkanin. Kjo kërkon të bëjnë tecë këtu. Se më nuk merë këtë të bëjnë në funizimat i të rezervorit, kë nuk ka një pikuj, i të vinë në dimë fermerve. Po kërkon të bëjnë këtë. Ajo kërkoj i fakt një projektiv për të vjedhëm, se e la portën hapur atje, se atë djegjën e ka berë kjo, firma e kësajta. Se firma e kësajta e bashkë me bashkim. Edhe e thonë që nuk duon djegur. Ta duon djegur të jedhe vetë brendare. E qërë, faleminderit për telefonatët, zëdri. Përshëndes, presim një tjetër telefonat në studio. Telefonata përshëndetje. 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 Po, zonjë. Pam dia të demonstratën atje para bashkisë. Po. Se nuk diskutohet aji, Erion Velia është hajdutim i ma, po kush e udhitja të demonstratën? Po, të gjoj. Teliti. Aji... Teliti të gjitha ta të Saliberishës dhe i Lirmetës. Gjitha ta. Që nuk ishte mira që ta udhitë e poplë thjesht. Po tjetë poplë thjesht vend të gjithë. Kurse këta janë të organizuar partit. Me partit nuk vete njeri. Vend vetëm ata që paguen ashtu. Të uptaj. Dhe gjuam dhe qik i Lirmetën. Të qik për Lirmetën. Të tregon të ca prallë atje me atë. Si kur ishte zëmruar me Monikën. Se na vjen edhe për qeshë, për dhe i dëgjojnë se janë përralla ta. Unë gritë Monika, tha ca fjallat e po e menderosin në fundë, se tha një fjallë që nuk du shpen. Tha një fjallë shumë të ashtu. E pa, nuk i vetë vonë Monikë, se Monika ka hedhë dhe qizme në atje mes parlamentit. Edhe kjo fjallë nuk e ashtuja, nuk e... Edhe, pasaj unë gritë Likja. Likja... Qa nuk flisë të regon të e prala, në anën tjetër doli Saliu pastaj. Se dje i Lirmeta nuk e shau atë në dhumanit. Jam se nuk e shau, doli...
Po, të dëgjoj. Po, po e shante Sali Berisha, se ishi të dy krap për krap, po fiksin dhije në orën 8 e ca. Filoj Sali Berisha. Se kishe edhe një konferencë Sali Berisha me atë me Bardhi në krye. Bardhi nuk të regon të fytyrën, për të regon të kurrizin Bardhi. Nuk e të regon të fytyrën para Saliut. Kuptoj. Anda janë bashkë të qënë me Edi Rama e me të gjithë, të gjithë të qënë mos të shojnë aty, se na janë neveritu, ne pensionizme na janë neveritu ata, se do në ashtojnë a Ilir Meta, do të në ashtojnë pensionet. Kush Ilir Meta? Ta ja për qa flori Ilir Meta, ne, leri pension, qa flori do nga Ilir Meta, ne. Mirë, zojnë të falenderoj për gjithë analizë që bërë e situatës politike të ditës djeshme, për shëndes, kalof shmirë, miru pafshim. Kjo ishte hapësira telefonatave, faleminderit për vëmendjen, shkëputemi për një hapësirë publicitare.